Sindikata administratës gjyqësore paralajmëron se për shkak të mosplotësimit të premtimit për rritje të rrogës prej 35% nga qeveria, do të fillojnë grevën për të cilën dy herë kishin anuluar më parë. Kryetari i shoqatës së administratës gjyqësore, Borçe Mirçeski, tha se ai disa herë ka kërkuar rritje të rrogave, por se nga ana e Ministrisë së Financave i kanë refuzuar këto kërkesa të tij me pretekstin se gjendja ekonomike në vend nuk lejon diçka të tillë. Dua të theksoj se kur janë kërkuar ndryshime në pjesën e rritjes së rrogave, çdo herë na është thënë se për shkak të situatës jo të vëlitshme ekonomike në vend nuk mund të rriten rrogat e administratës së gjykatësve. Me 31 dhjetor të vitit të kaluar, organi ligjdhënës ndryshoi ligjet për rrogat e gjykatësve, prokurorëve dhe ligjet për shërbimin e prokurisë publike, ku u dha mundësia për të gjitha këto të tre kategori për rritje të rrogës për 35%. Kryetari i Këshillit Grevist, Tërpe Dejanovski, tha se pakënaqësia e punonjësit në administratën gjyqësore është e madhe dhe se greva do të vazhdoj deri në momentin e rritjes së rrogave. Pakënaqësia tek ne të punësuarit është e madhe. Ajo më shumë eskaloi kur morëm një komunikat nga Këshilli Gjyqësor në të cilën gjykatësve u kërkohet të llogarisin pagesat shtesë për gjykatësit, mirëpo as ata nuk u paguan. Realizuam takim me Ministrinë e Drejtësisë dhe kryetaren e Gjykatës Supreme, të cilët e kuptuan seriozitetin e kërkesave tona. Administrata gjyqësore, përveç rritjes së rrogave prej 35%, kërkon edhe rikthimin e orarit të punës prej 7:30 deri në 15:30. Mirçevski dhe Dejanovski thanë se as sindikata dhe shoqata nuk do të marrin përgjegjësi për pasojat apo dëmet eventuale që do të bëhen gjatë grevës, ndërsa kërkuan takim urgjent me institucionet përkatëse për balancim të rrogave me prokurorët, gjykatësit dhe shërbimet gjyqësore. Por, Ministria e Drejtësisë thotë se u kanë plotësuar kushtet atyre. Ministri Valdet Xhaferi, nëpërmjet lidhjes telefonike për TV21, deklaroi se Ministria e tij ka plotësuar të gjitha kërkesat e sindikatës së të punësuarve të administratës gjyqësore.